Për herë të parë në historinë Agjencionit për Rini dhe Sport në Maqedoninë e Veriut, tre shqiptarë do të jenë pjesë organit më të lartë të Këshillit Sportiv. Profesorët Arlind Huseni dhe Blerim Said janë emëruar antarë të Këshillit të Drejtues të RSM-s. Lajmin e ka konfirmuar ushtruesi i detyrës drejtori i Agjencionit për Rini dhe Sport, Izmit Nura, në një postim të tij në rrjetet sociale. Këshilli Sportiv i RSM-s numëron gjithsej 7 antarë, prej të cilëve tashmë 3 janë shqiptarë. Bashkë me dy të emëruarit e ri, antari i tretë shqiptar në organin më të lartë të agjencisë është profesori Hynor Kica, që mban këtë pozitë nga muaj shkurt i këtij viti. Të ndëruar sportist, drejtues sportiv, kam nderin që informoj se nga sot në Këshillin Sportiv si organ më i lartë pranë Agjencisë për Rini dhe Sport, emërohen profesor Blerim Saiti dhe Arlind Huseni. Në organizimin e jetës sportive në vend pjesëmarrja jonë, çdo ditë më shumë merr vendin e merituar. Duke i uruar sukseset e emëruarve, më lejoni t'ju theksoj edhe një herë se dyert e RSM-s janë të hapur për meritorët dhe padrejtësia ka marr fund, shkruan në postimin e tij ushtruesi i detyrës së drejtorit të RSM-s Izmit Nura. Ky vendim i Izmit Nurës merr reagime pozitive nga njohësit e mirë të rrethanave sportive, duke njohur bagazhin e dy të emëruarve. Profesori Blerim Saiti është person ambicioz dhe i përkushtuar sportiv, ndërsa Arlind Huseni është emër i suksesshëm i sportit, seleksionues i përfaqësues së shpresave të Maqedonisë në karate, fitues i medaljes së artë në kampionatin evropian për të rinj si trajneri Berat Jakupit dhe punëtor i vlefshëm që pas vetes numëron shumë suksese si me ekipin përfaqësues ashtu edhe me klubin e karates Fati nga Tetova.